Le të ngrejë dorën një i vetëm këtu, në këtë sallë, jashtë mureve të kësaj salle, kudo në Shqipëri, apo jashtë kufijve të Shqipërisë, dhe të thotë: Po, unë e kisha imagjinuar. Në kohën e koreve shurdhuese të sharrave elektrike dhe atyre shkulmuese të çifteve shfarosëse, se do vinte një ditë kur po në të njëjtin bulevard, ku në atë kohë sharrash dhe çiftesh, protestuesit vriteshin si shpendët e lagunave me plumba nga dritaret e kryeministrisë, do vërshonte një protestë masive qytetare për fatin e biodiversitetit të një lagune të vendit. Por ja që nëse do ta shtrëngonim me zor dikë që t'i theshim, po mirë, mo dakord. Parafytyroje kur mund të vijë ajo ditë? Nuk ka shans që të thoshte se ajo ditë do të vinte kaq shpejt. Dhe Shqipëria ku deri dje natyra dhe popullsia e specieve të saj ishte preja e pambrojtur e njeriut të lëshuar nga çdo zinxhir etik, moral dhe ligjor në raport me nënën natyrë, u bë vendi i një proteste popullore që mori si shkak një zog dhe një lagunë. Jo vetëm kaq, po për ta mbrojtur zogun dhe lagunën nga unë dhe nga ju, që biodiversitetit i kemi kthyer përkushtimin e ekzekutivit dhe të legjislativit me rezultate aspak modeste. Mosmirënjohje? Në asnjë mënyrë jo. Edhe këtu, çelësin na jep ai që e kuptoi shumë herët dhe shumë më qartë se shumë të tjerë, Tokvili prapë. Pakënaqësia nuk rritet thjesht në një realitet ku njerëzit e kanë humbur shpresën, por rritet mbi të gjitha aty ku shpresa është rritur më shpejt se realiteti. Sepse kur një shoqëri bindet nga vetë fakti se ndryshimi po ndodh, duke e prekur me sy që ndryshimi është i mundur, çdo gjë që ende nuk ka ndryshuar i duket e padurueshme. Bulevardi i Flamingove është prova më shembullore se shqiptarët nuk e krahasojnë më Shqipërinë me vendin e mungesave nga ku ne të gjithë së bashku u nisëm me bekimin e tyre, po me vendin e mundësive ku ata mezi presin të mbërrijnë. Prandaj nuk na vlerësojnë më vetëm për çfarë kemi ndryshuar. Madje, sikur duan ta harrojnë edhe atë që e mbajnë mend akoma, sepse janë të përqendruar të na gjykojnë gjithnjë dhe me më pak mëshirë për gjithçka që pikërisht sepse panë sa shumë mund ndryshojë, nuk pranojnë dot të mbetet siç ishte. Prandaj, shokë dhe shoqe, udhëkryqi për të cilin kam folur edhe më parë, po as jam kuptuar si duhet, as kam qenë në gjendje ta perceptoj sa duhet përpara se ta shikoja veten te pasqyra e bulevardit të Flamingove, është ky. Ne e nxorëm Shqipërinë nga epoka e mungesave. Ne dhe askush tjetër. Prandaj sot përballemi me një popull që nuk e mat më Shqipërinë me mungesat e saj, po me pritshmëritë e veta. Një popull që nuk na vlerëson më sa do të donim ne për gjithçka kemi bërë deri këtu, po na kërkon llogari më shumë se sa do donim ne për gjithçka që mbetet për t'u bërë. Një popull që bezdiset kur i tregojmë nga sa poshtë jemi nisur për t'u ngjitur deri këtu dhe që na tregon se sa lart do të jetë pa pritur kohën që duhet për t'u ngjitur. Me ne ose pa ne. Dhe ka të drejtë. Pikë, ka të drejtë. Kush përpiqet ta zvogëlojë apo ta relativizojë përmasën e kësaj të drejte, që na e tregoi Bulevardi i Flamingove, do zvogëlohet dhe do relativizohet deri në irrelevancë. Madje, madje, sa më i madh dhe i fortë të jesh përballë kësaj të drejte, aq më në rrezik je. Nëse nuk e kupton se kjo e drejtë është më e madhe dhe më e fortë sesa ti, qofsh dhe vetë Partia Socialiste, apo u quajtsh edhe Edi Rama po deshe.